Почитувани, ова издание на емисијата 360 степени го реализираме од седиштето на политичката партија Движење Беса во Тетово, каде ќе разговараме со лидерот Билел Касами, кој е и градоначалник на Тетово. Движењето Беса е еден од трите субјекти кои ја сочинуваат опозицијската коалиција на партии на албанците заедно со Алтернатива на Африм Гаши и Демократско движење на Изет Меджити. Интервјуто го правиме во бурен период на политичката сцена, во чиј епицентар се случувањата во Алијанса за албанците. Господине Касами, благодарам што ја прифативте поканата да гостувате во 360 степени. Фалем да ред, благодарам. Сведоци сме дека Алијанса за албанците де факто се подели. Дали е ова епилогот што го очекувавте како опозицијска коалиција? Unë do kësha thënë, mund të ndahet de jure, por de facto vlerësoj se do të mbetet një subjekt politik, duke pasur parasysh faktin që gjitha matjet e opinionit publik, gjithë komunikimin që e kemi pasur në këtë periudhë, ka treguar se në, më thënë, dominancë për krasit e aliansës për shqiptarët, strukturat e saj bazike, degët dhe nëndegët kanë qenë për një koalicion me partit opozitare. Kjo që ndodh sot në Aliansën për Shqiptarët, ka qenë e pritur, për më shumë që Aliansa për Shqiptarët është pjesë e qeverisë, dhe ne dim që është vështirë më u largu nga koltuqet qeveritare, nga beneficionet që ofron pushteti, prandaj ne vlerësojmë lartë vendimin e Aliansës për Shqiptarët për t'u bashkuar koalicionit opozitar dhe në veçanti vendimin e disa nga funksionarët e saj, të cilat kishin pozita të rëndësishme ministrore dhe në drejturi të ndryshme, dhe të cilat për interes të qytetarëve. Do të prashëm, vije celo vreme, ako sme precizni, vije kako opozicije, vije lično, celo vreme go povikuvavte Арбен Таравари и членството. Редко користевте, ако воопшто користевте, повик до Алијанса за албанците. Сега, ја разбирам вашата реторика од перспектива на опозицијска коалиција за тоа дека сметате дека со Таравари Алијанса доаѓа кај вас, иако е огромна дилемата дали е така. Особено што вие се повикувате на анкети, не знам точно на кои анкети се повикувате, меѓутоа да речеме во парламентот, од 8 пратеници, 6 мина останаа со села. Само двајца отидуа со Таравари. Мислам дека мнозинството објективно и во телата на Алијанса беше со и останува со села, а не со Таравари. Дуја нас арсијат пце влерсојм ќе Алијанса ашт me opozitën dhe vendimin e kryetarit. Një ka të bëj me vet kryetarin e Aliansës për Shqiptarët dhe peshen e ti tek votuesit Aliansës për Shqiptarët. Fillimisht, si kryetar, vlerësoj që ka pasur legitimitetin e plot për të sjell vendime të cilat vlerësoj se do të përkrahen dhe janë përkrahur nga strukturat, dhe e dyta është personi vetëm në Aliansën për Shqiptarët i cili ka dal, është balafaquar me BD-n dhe dyher e ka fituar BD-n në nivel lokal. Ako sunt dobro informiram, a mislam deka sunt dobro informiram, po posledната sredba, kaj Kurti vo Priština, vije interno među sebe si čestitavte za to što Таравари se согласил да биде дел од вашата опозицијска коалиција, но немаше еуфорија за тоа што и самите бевте свесни и велевте да дозволиме Таравари таа одлука да ја помине низ органите на партијата. Зошто Таравари тогаш не се обиде тоа да го направи? Туку објави Facebook статус, така го објави својот став, го повика членството, наместо прво да ги информира со партиците внатре, да се обиде на вистина да ја помине таа одлука низ органите на партијата, па да зборуваме за легитимен став на Алијанса за албанците како политички субјект, а не на Таравари како поединец. Унë блерсој ќе вендими и Арбен Тараварит нук është персонал, пор është институционал. Едуим ќе кретари партис është институцион ме статут дhe ме гjitha тем лидјет е маќинин së верју. Ai kur bëri ftesë, bëri duke pasur parasysh edhe një situatë specifike që është në Aliansën për Shqiptarët, që nuk e di është në një subjekt tjetër politik, ku kryetari partisë nuk është
në të njëjtën kohë edhe kryetari kuvendit. Në një situatë të tillë, kur në fakt kemi një them ndarje institucionale në një parti, ku ke kryetar partije që nuk është kryetar kuvendi, dhe ke një kryetar kuvendi i cili ka shumë më shumë ingerenca se sa kryetari partisë. Unë të them të drejten, kam qenë pak sa i habitur me një normë statutore tek Alianca për Shqiptarët që kuvendin mund të thirë vetëm kryetari dhe 2/3 e antarve të kuvendit. Nuk e di se ndonjë parti tjetër politike, ndonjë subjekt tjetër politike, ka ndonjë normë të tillë statutare, dhe kjo për mua nuk më duke shumë e logjikshme, sepse në situatën kur juridikisht janë legjitime vendimet e kuvendit me shumicë të thjesht, me 51% të antarve të një organi këtë rast kuvendit, thirjen të bëjnë 2/3, kjo është paksa specifike. Pra, kjo të regon një centralizim të plot të organit kryesor të një partije. Dhe në këtë situat, pra ishte gatje pa mundur që kryetari partis të bëj thirjen e kuvendit. Ne kemi tjene një komunikim të gjatë. Ama toja ko ima realno podrshkata vë organite, shto e problem, dali se 2/3 mnozinstvo razbirate, mislim, po toj, këto është shëshja të mëgje soj, ta së të shëshja të thirja organit mlevjes. Pra një kohë, keni parasysh prej kur është themeluar Alianca, zyrtarisht e deklaruan se ishte mledhje e dytë e kuvendit. Liderot Kjodol, kë precedatelot në Sobranije, të kjo informiral, imam predlog Vakov za sorabot kës opozicijskit e parti, ovoj kës vika Sobranije, në Sobranije kë dhe bëtira. Unë besoj që komunikim ka qenë normal, dhe unë besoj që gjatë kohë është biseduar për bashkëpunim e opozitën, vetë kryetari kuvendit Aliancës e ka pranuar që ka qenë edhajte Albin Kurti, ku është informuar për këto them bisedime për bashkangjitje në Aliancës për Shqiptarët në koalicionin opozitar, por thjesht duke pasur parasysh që ai nuk është pajtuar me një vendim të tillë, nuk ka thirrë mledhjen e kuvendit qendror. Pra, këtë rast, nëse shumica e antarve të kuvendit, që i bje 51% antarve, kanë qenë pro kërkesës kryetarit partis, për një bashkëpunim me opozitën, ka qenë pamundur teknikisht që të thras mledhjet të kuvendit. Pra ndaj unë vlerësoj që edhe ftesa e kryetarit partis publike që të mlidhet kuvendi dhe të përkra apo të vendos rreth kërkesës e ti, ka qenë shumë e drejt dhe shumë legjitime. Por, në zhvillimet të cilat ndodhen, vlerësoj se më shumë bëhet fjalë për disa individ të cilët e kanë të vështirë të largohen nga pushteti dhe të sfidojnë bëdin duke qenë opozit. Përvo, vleguvanje të vë vladata në Aliansa za Albancite, verojatno e točno deka ja stabiliziraše ta partija posledan težok rezultat na lokalnite izbori vo Тетово, така што не е дека нема бенефит од тоа влегување во власта. Но, во каква форма би била соработката со Таравари, ако на крајот се испостави дека сепак брендот Алијанса за Албанците ќе остане кај села, а и печатите ќе останат кај села и кај ета лога, да кажам? Unë vlerësoj që e drejta dhe ligji janë në anën e kryetarit partis, dhe vlerësoj që Alianca për Shqiptarët është dhe duhet të jetë në koalicionin opozitar. Duke pasur parasysh pushtetin të cilin, apo pjesët të cilit është Zjadin Sela me grupin e ti, duke pasur parasysh që BD-s dhe LSDM-s i duhet përmbjetes politike Alianca për Shqiptarët dhe një sistem të kapur të drejtësisë, këtu vlen ajo reklama e birës së Shkupit, pra Skopsko i se e Mozhno.
Pra Macedonia dhe gjithçka është e mundur. Por sidoqoft, unë vlerësoj që Arben Taravari ka legitimitetin e plot të strukturave të partisë dhe ka përkrahjen e plot të antarësisë së saj për vendimin që ka marrë dhe për ne është kjo me rëndësi. Pak është me rëndësi vula dhe emri partisë, sepse me gjithat ajo do tjetë vendimi tyre se si do të vazhdojnë më tutje. Atje thatë ju në fillim që ne që nga fillimi kemi qenë në bashkëbisedim me kryetarin e partisë që bashk të bëjmë ndryshimin, forma dhe strukturimi janë dytësore në këtë rast dhe për ne nuk janë më të rëndësishmet. Sepse ne vlerësojmë që në një ambient dhe eufori të krijuar rreth koalicionit opozitar rreth lidhjes europiane për ndryshim, tani më me bashkangjitjen e Aleancës për Shqiptarët, shumë do të jetë e lehtë të gjejmë formën më të mirë të organizimit të këtij koalicioni. Dalje taka, realno, koliko ste homogeni kako opozicijska koalicija? Formalno ste tri subjekti, ja sa Alijansa za Albancite sepak ja tretiram za subjekt koji što na ili del od nego kako nekoj koji što na neformalen način ke sorabotuva sova. Znači, tri subjekti de jure, една структура која што можеме да ја сметаме дека се поддржувачи на Курти, да речеме, и уште една на Таравари. Значи, вкупно сте пет субјекти. Колку сте хомогени како опозицијска коалиција? Филимишт, ндришимин нук е бен емрат да адресат. Нук е бен организатат политике. Ндришимин е бен попули. Дхе на кët раст, попули ka fol. Popli ka treguar se kjo është ajo që ai e ka pritur. Që gjitha forcat opozitare, pro-europiane, forcat që duan ndryshimin dhe zhbllokimin e rrugtimit të Maqedonisë së Veriut drejt bashkimit e Europian, sot janë bashk. Dilemat që mundohet të prezantoj në opinion pushteti, këtë rast BDI, për krahur nga LSDM, se vetë vendosja do të marrë apo nuk do të marrë pjesë këtu, vlerësoj se janë më pak me rëndësi në krahasim me impaktin real që do të ketë kjo përkrahja apo kjo bashkangjitje vetë vendosjes këti koalicioni. Ne, pra, vetë vendosje në Maqedoni... Ne e toa toku vazhme prashenje. Ne, moje to prashenje околу хомогеноста во смисла колку сте единствени, колку може да зборуваме за еден, па макар и неформален субјект, коалиција. Ке зборуваме за ветер од осија. Дуа këtu të нисе дhe të сјарој dhe пјесен e dytë, pra ne flasim për frimën e bashkëpunimit. Ne flasim për qasjen ndaj bashkëpunimit. Pra nisa nga vetëvendosje edhe nga shkaku që edhe vetëvendosje është pjesë e këti koalicioni, jo duke kërkuar ndarje, jo duke kërkuar hise, jo duke kërkuar pjesë nga torta e pushtetit. Pra, ata që në fillim kanë thënë që ne do të përkrahim ndryshimin tek shqiptarët e Maqedonisë pa kushte. Kërkesa jonë, si tre parti opozitare, ka qenë që edhe ata të kenë një përfaqësues të tyre në listat për deputet. Gospodine Kasami, da go do preciziram moje to prašanje. И вие, и Алтернатива, и партијата на Меджити, и сега Таравари, сите имате историја на делби и на расколи во структурите во кои што сте биле. Зошто сега да веруваме дека ќе биде поинаку, кога сте на едно место сите вие? Организми пар та крјуар трупа мбројтас, антитрупа, духе тјети прекур га ње смундје, га ње вирус, духе тјети прекур nga një, them, shqetësim që mund të ketë. Gjithë këtë që ju po thoni është e vërtet, por është edhe një e vërtet tjetër, që tani më ne i kemi të i kaluar të gjitha dilemat, dyshimet, hamendësimet të cilët kemi pasur me zveti. Dhe sot jemi më të bashkuar se kur, sot jemi më homogen se kur, edhe me Zotrin Afrim Gashi,
edhe me zotrin Izet Mexhiti, edhe me zotrin Arben Taravari. Gospodine Kasami, ke se postavat praktični prašanje. Utre ke treba da sostavite kandidatski listi za pratenici. Po koji kriterijumi ke se vodite? Кој ќе има носител? Кој ќе има добитна позиција? Како ќе ги составувате листите? Вие сте сепак пет субјекти во едно. Колко е тоа изводливо? Јеми пет субјекти политике ме ње труп, ње свиним, ње тилим, ње мисион. Да јашт дришими тек шчептарет е Македонис, дришими на Македонин е верјут, ње дришим ќе тот жблокој интегримин е Македонис на Башкимин Европјан. Pra këtu më pak është e rëndësishme hiseja, ndarja, pjesmarja e çdo njerit nga këto subjekte politike. Sepse, çdo njeri nga këto subjekte politike e ka provuar fatin e vet i vetmuar në kombinatorika tjera për të sfiduar bëdin dhe për të qenë pjesë e pushtetit. Koliko më proces në sustavuanje përvično në kandidatskite listi može da bide rizik za jedinstvëto në vashet koalicije? Unë vlerësoj që aspak. Dhe ndoshta do duket absurde tek opinioni, por unë vlerësoj as pak, sepse parimisht jemi dakorduar që do të duhet të bëjmë ndryshimin dhe pastaj të shohim interesin e çdo njerit nga individet apo subjektet politike të cilët e bëjnë këtë koalicion. Sepse çdo njeri nga subjektet politike në një formë apo tjetër ka qenë pjesë e pushtetit. Dhe çdo njeri nga subjektet politike e ka kuptuar se duke qenë pjesë e pushtetit në një pushtet që vendimarrjen e ka BDI, ai nuk do të mund të realizoj programin dhe synimet programore të tij, vetëm që do t'i shërbej BDI-s. Pra e gjithë kjo përvoj, eksperiencë individuale, politike partijake, duke bashkëqeverisur me BDI-n, na ka sjellur në një situatë që të bëjmë lëshime çdo njëri nga subjektet politike, të bëjmë tolerim, të mos jemi rigoros në drejtim të kërkesave dhe matjeve të pozicionit çdo njëri nga subjektet politike në koalicion, dhe që para se të shohim drurin, të shohim pyllin. Para se të shohim ku jemi ne, të shohim se ku janë shqiptarë dhe koalicion. Edhe ajde konkretno prashenje, da rečeme vo izborna të edinica 5, koj ke bide nositel? Fatmir Limani, кој што е од Беса, Беким Кьоку, кој што е од самопределување, Сурија Рушиди, кој што е од Алијанса? Нук është прецизуар се куш дhe си дhe ку до тјет. Паримишт, јеми дакордуар ќе до të кеми партнеритет të плот ме с гјith субјектеве политике. Паримишт, јеми дакордуар ќе лидерët e партиве политике do t'jenë bartës të procesit, që i bje se në zonën nga të cilat vinë kryetarët e partive të caktuara, do t'jenë bartës të zonave të caktuara. Në zonën gjashtë ku jemi bashkë me kryetarin aliancës, kemi një, me them, dakordësi parimore që të dy do t'jemi bartës të procesit, ende nuk kemi vendosur se kush dhe në çfarë pozite do t'jetë, dhe konform kësaj do të varet edhe vendimarja jonë edhe për zonën 5. Pra, edhe njëherë, para se të shohim ku do t'jetë Lëvizja Besa, ne kemi parë se ku është opozita, e cila mund të sjellë ndryshimin, dhe kur do të vi kjo ndryshim, atëherë do e kemi më letë të ulemi dhe të flasim se cila dhe ku do të marim përgjeci tona për të udhëhequr shtetin. Dali dobro razbra, vo Sheskat imate principielen dogovor so Alijansa, vije i gospodinu Taravari da ja vodite listata personalno? Pra ne kemi një marveshje, një dakordim parimor me kryetarin Alijansës që njëri nga ne të jetë bartës dhe tjetëri të jetë eventualisht kandidat për president. Por që të dytë jemi bartës të proceseve zgjedhore në këto zgjedhje presidenciale dhe parlamentare. Čekajte sega, bide ki Taravari reqe dhe ka ne e zainteresiran za ta pozicija, znači dhe ka može vje da bide të kandidatot za presidenta? Ende nuk e kemi të përmbilur si biset. Zoti Taravari ka thënë që nuk është interesuar, por ne nuk flasim këtu për interesa personale, nuk flasim për pretendime personale, flasim për interesin e shqiptarve
për të sjellur ndryshimi. Nëse vlerësojmë bashkërisht se Zoti Taravari do të jetë kandidati më i mirë për president, un kam besimin e plot që Zoti Taravari do të jetë i gatshëm që t'i prikë kësaj gare, për më shumë që gjitha bisedat që i kemi pasur, gjitha konsultimet që i kemi pasur, Zoti Taravari në nxjerrin si një kandidat serios që të shkoj edhe në raundin e dytë. Tali Vjeli që në bibile potencial në kandidat za shef në dërgjavata? Fillimisht është biseduar që tjetë Zoti Taravari, por nuk është e, them, e pamundur që nëse ka edhe kombinaturika tjera që edhe unë t'i prej. Sa kam malku po general më dove prashëm okullu ovoj vash staf dhe uqestuete su svoj kandidat në predsedatelskite izbori? Koja je političkata logika da imate svoj kandidat s ogled na to što to i realno ne može da pobedi na izborite za šef na državata? Mendoj që konstatimi që realisht nuk është i mundur, nuk është i drejt. Sepse Maqedonia është një shtet demokratik, një shtet që veçanarisht kjo qeveri ka promovuar konceptin një shoqëri për të gjithë, një shoqëri ku më pak është e rëndësishme përkatësia etnike, sesa përgatitja profesionale, kapaciteti personal, kapaciteti intelektual, profesional, kredibiliteti, një personaliteti për të qenë në një pozit. Përderisa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës te i kaluan vetveten dhe zgjodhën Barack Obama-n president në një ndarje ku ne dim që ka pasur edhe luftë civile, ka pasur një segregacion të fuqishëm racor, besoj që Maqedonia e Veriut e ka shumë më të lehtë të vendosë për një kandidat shqiptar. Dhe unë për më shumë vlerësoj që është koha dhe momenti fundit që të mendojmë seriozisht që në një president shqiptar të jetë në krye të shtetit, edhe për të treguar se nuk flasim për simbolika, nuk flasim për formë, nuk flasim për kalkulime politike, personale dhe partijake, por flasim për një shtet i cili është i përbashkët, për një shtet i cili nuk bën ndarje, për një shtet që në kushtetutë të shtet unitar, që nënkupton që ky shtet gjithë qytetarët e vet i trajton si të barabartë. Prandaj vlerësoj që duhet të i kaluar konstatimi që realisht është e pamundur një shqiptar të jetë në krye të shtetit. Duhet punuar bashkërisht të gjithë që të krijojmë një opinion publik se nëse një shqiptar është i përgatitur, ka kredibilitet, ka aftësi dhe ka gatishmëri që t'i pri shtetit dhe të jetë një president i të gjithëve, pa ndarje, pa dallime, duhet punojmë bashkërisht që kjo të kalojë edhe tek votuesit. Verojatno u jedan moment ke stigneme do tamu, no jas pak ke kažem, mislim da je se ušte rano i ne je zrelo opštestvo to v ovom moment da stigneme tamu. Ušte jedno prašanje povrzano so vaše učestvo na predsedatelskite izbori. Može li eventualen slab rezultat v prvi od krug lošo da vlije na vašite šansi za dobar rezultat na parlamentarnite izbori koji će bidat zajedno so vtori od krug predsedatelski na 8. maj? Сега зборувам за плюсевите и минусите од учеството на председателските избори. Не те гјев футеми на политик дhe на гарен политике дуке бесуар на дичка. Дhe edhe këtu мунд themи që jemi дуке zhvilluar një политик jo konvencionale. Më pak se kalkulimet politike plus dhe minus fitoret dhe humbjet, ne kemi vizionin dhe besimin i cili na udhëheq në jetën politike. Na koliko glasovi pretendirate vo prvi od kruk në predsedatelskite izbore? Po të ishte kjo qasje, po të ishte ky kalkulim, unë si kryetari Lëvizjes Besa nuk do të futesha në garën për tetovën. Besoj që keni si gazetar me përvoj keni përcjell zhvillimet politike dhe ambientin politik në të cilin unë u futa në garën për tetovën, në kohën kur Lëvizja Besa ishte në një ndarje, ishte përçar, në kohën kur sondazhet
më nxirrnin kandidatin e tret dhe jo të parin dhe as të dytin, por me besimin që kishim, me vizionin që kishim për Tetovën, ne arritëm që sot të udhëheqim me sukses një ndër komunat më të rëndësishme të Maqedonisë. Në kolku glasovi pretendirate vë për edhe kuk, në garës për president, ne i futemi me këtë besim. Dhe kur këtë besim e këtë të sinqert, besoj që votuesit do të lexojnë për më shumë edhe votuesit Maqedonas. Sepse janë të lodhur votuesit me premtime, me ndarje, me mashtrime, ata duan një kandidat të cilin kur da ta shohin nësi, do t'i besojnë se atë që e thot edhe e beson, atë që e beson do të mundohet që ta realizoj. Ne kalkulojmë që në situatën politike të cilën gjendet LSDM, në një situatë që edhe ata e din, që vërtet është problematike, është kritike, është në nivelin më të ulët të kësaj partije në historinë e saj, ne vlerësojmë që kandidati shqiptar, tani më 30 vite pas demokracisë, është e mundur që të kaloj në raundin e dytë me së paku 180.000 vota. 180.000 glasovi. Uf, tolku може би ќе биде малку повеќе, околу 200.000 целосниот број албански гласови на овие избори, бидејќи очигледна е општата апатија во обштеството. Така што вие да претендирате на 180.000 гласа ми изгледа нереално. Ун бесој ќе оште мундур, дуке пасур парасиш ќе јан 4 субјекте политике, дуке пасур парасиш ќе оште да ње субјект политик ќе импакти реали сај до тјет шуми рандасишам, дhe дуке пасур парасиш ќе на ње кох ње кандидати панварур ка мар ма шум се 150.000 вота. Pra, gjithë indikatorët politik, shoqëror, tregojnë që tani, më shumë se kur, është e mundur që një kandidat shqiptar, jo vetëm si se është shqiptar, po një kandidat i përgatitur, një kandidat që e donë këtë shtetë, që i donë qytetarët e këtij shteti, është e mundur të kalojë në raundin e dytë, dhe është e mundur të jetë presidenti i parë jo Maqedonas i këtij shteti. Se snima ova na 25-ti ke se proverime, se razbira, ke vje proverime ova prognoza 25 април. Уште малку околу хомогеноста или хетерогеноста на оваа ваша коалиција. Дури и да се одржите заедно допред избори, дали таа хетерогеност сепак не е вашиот најголем хендикеп за преговорите по изборите? Еве, ставете се во позиција на мандатар утре, независно кој да. Еве, да предпоставиме, господинот Мицковски е мандатар. Со кого ќе преговара тој од вашата коалиција? Кој е тој со кој што ќе преговара за позициите во извршната власт? Ешто е шнја ситуата интересанта. Мендој, еве, шоќрорен, прѓитси, ње концепт ќе ешто не кундрштим, а ќе нјерзите бесојн. Гјетë горкојн хомогенитет. Gjithë kërkojnë unitaritet, por në fakt e bukura e shoqërisë, e mira e një organizimi shoqëror dhe shtetëror, është dallimi dhe diversiteti. Europa është këtu ku është si një organizim që është shumë heterogen, më shumë se sa homogen. Dhe kjo në kundërshtim me atë që donte Hitleri në luftën e dytë botërore, që gjithë Europa të jetë nën dominancën e Gjermanisë. Sot, po e njëjtë Europë është e bashkuar, por në një koncept të cilin ne mund ta shohim, është më e ndarë se kur. Ne dim se gati gjitha vendimet në bashkimin Europian sillen në një debat shumë të fuqishëm, por Europa pas shteteve të bashkuarat Amerikës është organizimi lider në gjitha zhvillimet botërore. Pra unë vlerësoj që vlera dhe forca e një organizimi nuk është se sa janë homogen, por se sa bashk besojnë në vlerat dhe në synimet të cilat i kanë. Nëse na bashkojnë vlerat dhe synimet të cilat i kemi, dhe këto vlera janë vlerat europiane, synimi është bashkimi europian, ne do të jemi më të fuqishëm se kur, ne do të jemi më të bashkuar se kur,
dhe ne do të kemi më të lehtë se gjitha subjektet deritanishme që të bashkëbisedojmë me cilën do parti Maqedonase pas zgjedhjeve për të bërë një koalicion dhe për të shtyrë proceset eurointegrime. Znaçi ako Micku s'ke mandatar, treba na ista masa të sedne so Kasami, so Gashi, so Mejiti, so Kjoku i so Taravari. Unë vlerësoj që është shështje teknike. Ajo që është më e rëndësishme është që ne do dalim me një zë, me një qëndrim, me një pozicion ashtu si kemi dal, se i përket bisedimeve për qeverisjen e ardhshme, dhe ajo është synimi on që të zhbllokohet procesi i integrimeve. Dalë e ova real në komparativ në prednus në duj, gospodine Kasami? Jo, as pak. Unë më lërsoj se tani më bëdi nuk është homogene. Bëdi është transformuar në një diktatur të brendshme, në një monarki të brendshme. Mund të imaginoni situatën e qartan grubi ju shkruan gjithë drejtorve të spitaleve, klinikave, që të marrin gjithë pushime dhe kur shkon një medium të vizitoj, gjithë ata i kanë mbyllur dyert. Pra kjo nuk është homogenitet. Kur artan grupi ministrave në qeveri, pa bile dhe kryeministri teknik i thot se si do tjetë rendi ditës dhe si do tjetë debati mbrenda qeverisë. Dali mu pridavate pra, pre golema muk në artan grupi o to shto realia ima? Realisht, unë vlerësoj që nuk është forca artan grupit, por është dopsia e BDI-së. Pra BDI ka ardhë në një situatë që fati saj të nvaret nga artan grupi për të cilin vet lideri partis ka vlerësime shumë nënçmuese. Pra, kjo të tregon që kjo parti tani më është në fatin, është në duart të një personi të cilin kryetari saj e identifikon me një kafsh, të cilin kryetari saj e nënçmon me diçka që unë vlerësoj se nuk duhet në shmuar asë një njeri. Pretpostavom dhe ka znajete dhe ka spore të simulirani od kalendar në državnat izbor në komisija, ako na 14. februari, kako shtu najavi predsatot në sobranije të giraspishe predsatelski, të verjatno to është ki giraspishe i parlamentarnit izbori, no to je relevantno za moje to prašanje. Собирањето то подписи за кандидат за председател на државата би почнало на 23. Февруари, тоа е за десетина дена од денеска. Значи, немате премногу време за да решите за кандидатот за председател. Што е реално според вас? Кога ќе го знаеме кандидатот на опозицијската коалиција за шеф на државата? Ун бесој шум шпејт, сепсе влерсој ќе чошќе емри кандидатите чошќе технике, përderi sa ne parimisht jemi të akorduar edhe subjektet politike, pjesë e lidhjes europiane për ndryshim, por parimisht jemi të akorduar edhe me Aliansën për Shqiptarët, dhe si rezultati këtij sinimi të përbashkët, çështja formale e përzgjedhjes kandidatit do të jetë shumë më e lehtë. Kemi krijuar edhe një kalendar konform këtij kalendari të Komisionit Zgjedhor, sipas të cilit parimisht jemi të akorduar që me njëherë pas në nisjes e procesit të mbledhjes e nënshkrimeve të bëjmë edhe konventën e prezantimit të kandidatit dhe sigurisht besojmë fuqishëm që për një periudhë shkurt një apo dy ditë edhe të mbledhim nënshkrimet të nevojshme për të formalizuar kandidaturën. Сака малку околу вашата соработка со Албин Курти, вие делно одговаравте во еден дел од интервјуто до сега на таа тема. Зошто избравте на некој начин, јас ке кажам политички, да му се подчините на Албин Курти? Зошто ви требаше тој тип на патернализам негов? Унë влерësoj që nuk ka të bëj me nënshtrim, unë влерësoj që ka të bëj me frimën e bashkëpunimit, sepse zotri Kurti është i njohur ndër shqiptarët si një person që të pamundurën e bëri të mundur. Në kohën kur në Kosovë kishte një ndarje të fuqishme të shoqërisë, të skenës politike, në kohën kur vetëvendosje ishte treta apo e katërta në zgjedhje apo në sondazhe të ndryshme atje të opinionit, zotri Kurti beson të fuqishëm se ndryshimi duhet të vi, se gjithë ata të cilët keqë përdorën karjerën e tyre të luftës, përvojën e tyre në konflikt, në luft,
dhe pastaj u bën milioner duke shfrytzuar pushtetin, ishte e mundur që të vinë ndryshimi dhe gjithë ata të shkojnë në opozit. No isto taka, točno e deka gospodin Kurti, dhe nojive da rečeme, dobiva silni kritiki od zapadnite sojuznici, osobeno od Sojedinjenih Amerikanskih Država. Pa sega, vije, da li ne se nogete vo jedno dvojstvo, em da sakate da je koristite, da kažem, političkiot čador od Kurti, a od druga strana da sakate da bidete i prozapadni i proamerikanski. Unë vlerësoj që Zotri Kurti është shqiptari më pre-europian. Zotri Kurti është pushtetari që më shumë t'i edhe në Europën a ne i pro-amerikanës? Tek shqiptarët, është edhe pro-amerikan, sepse Zotri Kurti është për momentin politikani më i pak korruptueshëm, politikani që më shumë t'i beson në vlerat perëndimore europiane. Keni parasysh kur opozita në Kosovë, analistë të ndryshëm e kritikojnë Zotrin Kurti si anti-europian, dhe në të njëjtën kohë e kritikojnë se fëmijët e tij nuk mësojnë për Hasan Prishtinën, po mësojnë për vikingët, asnjë nënçmim. Pra, Zotri Kurti nuk qenë ka patriot, pse vajza e tij është në vendet nordike, dhe nuk mëson për patriotët shqiptar, po mëson për vlerat europiane. Pra në praktik, Zotri Kurti është shumë pre-europian se sa Zotri Rama dhe të tjerët funksionarë dhe pushtetarë shqiptar, por për më shumë Zotri Kurti e don popullin e vet, e don shtetin e vet, punon 24 orë në ditë që Kosova të avancoj drejt integrimit bashkimin europian. Edhe pse, kjo ndoshta nuk mund t'ju pëlqej disa zyrtarve të Bruxellit, të cilët për qetësi në rajon, për të bërë një baraspesh mes interesave rajonale, lokale dhe globale, në një situatë të një rajonit të trazuar, kur kemi shumë afër një konflikt, një luftë të hapur mes Rusisë, dhe më thonë intervenimit dhe pushtimit të Rusisë në Ukrainë, a vlerësoj që në momentet të caktuara kanë imponuar disa marveshje Kosovës të cilat nuk kanë qenë të realizueshme. Dhe sot, kur kjo nuk ecë, ndoshta në momentet të caktuara ata janë të shqetësorë. Por unë vlerësoj edhe njëherë që marveshjet që i bën Zotri Kurti janë marveshje të cilat ai do t'i realizoj. Nuk janë marveshje për sy e faqe, nuk janë marveshje të parealizueshme, por janë marveshje në interes të Kosovës, në interes të bashkëpunimit shtetëror mes Kosovës dhe Serbisë. Kako vije bigi definirale vashite odnosi so amerikanskata diplomatska misije vo zemljava, so amerikanskata ambasada? Unë vlerësoj shumë korekt. Unë vlerësoj që interesi partnerve tanë, shtetëve të bashkuarat të Amerikës, është që edhe në maqinin të veriut kemi pushtetar, të kemi zyrtar, të kemi qeveritar të pakorruptueshëm, të cilët punojnë për popullin e vet, për shtetin e vet dhe të cilët janë në krye të detyrës. Ne jo më vonë se më thonë në muajin që kaloi, bashkë me liderët tjerë të koalicionit opozitar, ishim në Washington, në Kongres, në Senat. Me gjitha, më thonë, antarët e komisionit... Në gjitha, më thonë, antarët e komisionit për çështje shqiptare, në Departamentin e Shtetit, bashkë biseduam me përgjecin për Maqedoninë, i treguam... Ama neve primi një Escobar, një të Obraja. Nuk kemi pasur, më thonë, ne them do një kërkes apo do një pretendim për të takuar me Escobarin apo dikën tjetër. Vizita jonë ka qenë fillimisht e organizuar për të bashkëbiseduar me antarë të Kongresit dhe të Senatit, dhe sigurisht që ishte e nevojshme të, nëse vizitojmë Washingtonin, që të bëjmë një ndales edhe në Departamentin e Shtetit që ndodhi. Pra, targeti jonë i vizitës nuk ishte Departamenti i Shtetit dhe
komunikimi me zyrtar të lartë të departamentit të shtetit, por ishte Kongresi dhe Senati, dhe unë besoj që ishte një vizit e sukseshme, dhe kjo tregoi që Shtetet Bashkuara të Amerikës, Washingtoni, qëndron afër me Shqiptarët dhe Maqedoninë e Veriut. Liderot në VMRO-DPMN, Kristijan Mickovski, vë neku kunavrati veli dhe ka po izborite, ako e vo situacija, toj da go dobija mandatot i da pregovara za formiranje vlada, bi ja preferiral опозицијската коалиција на партиите на албанците, тоа е вашиот Европски сојуз за промени, иако за можноста за соработка со ДУИ, вели никогаш не вели никогаш. Дали вие ја преферирате ВМРО-ДПМН? Та шиони, аш тем пак са проблематике пар тë дан преференца пара зједеве. Пар ма шум тја bashkëpunimi pas zgjedhjeve është duke u bazuar në rezultatin zgjedhor dhe duke e mbindërtuar me programin zgjedhor dhe ofertën para zgjedhore. Duke pasur parasysh faktin që synimi jonë është zhbllokimi i integrimit në bashkimin Europian, për shpejtimi këti procesi, antarësimi plot i Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian sa më shpejt që është e mundur, ndoshta mund të jetë e vështirë në shikim të parë një bashkëpunim me cilën do parti politike qoftë VMRO apo LSDM, nëse fiton anën tjetër, nëse nuk arrim një marrëveshje për këtë synim tonin. Pra për ne, më shumë se një preferencë se kush dhe me kënd do të bëjmë koalicion pas zgjedhjeve, është synimi jonë që të zhbllokohet procesi integrimeve dhe të vazhdoj integrimi bashkimin evropian. Koga velite da se deblokira procesot na evropske integracije, znajme dhe ka prvata sledna prečka se ustavnite izmeni. Kako toa prašanje go postavuvate među prioritetite, ili ne znam, može bi ne je među prioritetite za pregovorite za sostavuvanje na jedna vlada, ako ste v opozicija da bidete del od nje? Čitjoni, nas jo para kusht, zhblokimi sistemit dhe votimi i ndryshimeve kushtetuese është kushti i parë. Në deklaratën e partive politike pjese lidhjes europiane për ndryshim, pika e parë është përshpejtimi i integrimit të vendit në bashkimin europian. Duke pasur parasysh faktin... Od VMRO-DPMN e vela deka ne samo sega što ne glasa, tuku i vojidnina pod ovije uslovi ne bi podržali ustavni izmeni. Sega, ako je kaj vas prv uslov, VMRO-va go veli, a utra ste v opozicija da pregovarate, kako ke se najdete? Unë vlerësoj që shumë mirë dhe shumë letë, nga fakti që është korekt qëndrimi tyre, sepse ata vlerësojnë që Maqedonia e Veriut ka bërë një marrëveshje me Bullgarinë pa pasur them përkrahjen dhe legitimitetin e plot të qytetarëve të Maqedonisë së Veriut për një marrëveshje kaq të rëndësishme. Keni parasysh që LSDM në fakt bëdi, pra Bujar Osmani ka qenë bartës i procesit, por LSDM nuk ka qenë fituese zgjedhjeve të fundit, si parti politike, as të para fundit. Dhe këtu, pra unë besoj që VMRO më shumë... Kako mështë në posljednjit e në vili pobendici? Gjibrojte vashit e 4 pratenika? Në thënë, si parti politike, LSDM mori 22 mandate, VMRO mori 24. Dhe atë, jo si parti politike. Vaka, po një mëskine që broj glasovite. Jo si parti politike, pra si koalicion, flas, pa votate... Dobro, se vashita 4, prašanje, dali ki gjima vta, ako ne vefte vë koalic. No, dobro, to e druga, tema s'me asbëruvale. Do ishojmë tash, në zjedhjet e radhës, do dalim, ne me opozitën, lëse da më me... Dhe se vratime nova prašanje. Që që unë besoj që... Jo që nuk është e pamundur, por unë besoj që shumë më letë do të realizohet ndryshimet kushtetuese me një kombinim të opozitës maqedonase dhe shqiptare, sepse besoj që atëherë do tjetë më letë e implementueshme ajo marrëveshje e cila do të arrihet. Pra,
Нов договор ќе се постигне со Бугарија и со ЕУ. Он бесој ќе дотете мундур немар веше ре пр реализими на облигимеве тамара. Пр динамика на реализими на облигимеве тамара ве сигурими на гаранцаве штес. Вие ги знаете пораките кои што доаѓаат и од Брисел, па и од Вашингтон, дека договорот е на маса. Тоа е треба да се помине следната пречка, да се изгласат уставните измени за да се продолжат пристапните преговори. Шилјоне, и дека тоа што го зборува ВМРО ДПМН е нереално. Шилјоне, кеми ня ситуат тен јашме на вендин втјен, мес Косовец де Србис. Кеми пасур диса марвеше тë цилят ишин на дъм тë Косовец дhe тë цилят кур нук иште гјаса реале тë реализохен. Me ardhjen e kryeministrit të ri të Kosovës, zotit Albin Kurti, gjitha ta marveshje u rinegociuan. Edhe atë këtu në Macedoni, në presë. Dhe zotri Kurti arriti që të fitoj garancat të fuqishme që marveshje të cilat i kishë bërë Kosova të jenë një paket të marveshjeve të cilat до духот ти реализуваат во Србија. Друг пример, да речеме Никола Груевски 10 години зборуваше дека може да се добие договор кој што ќе биде во прилог на Македонија во преговорите со Грција, па тоа не се случи и знаете како заврши нашата држава и никогаш не се реши тоа. Никола Груевски га башќеверисур ме бадин. Ве ме бадин кандар корупционин, јо интересин е штетит пр т интегруар на Башкимин Европјан. Никола Груевски ме национал романтизмин е ти ембулој корупционин дhe тем капјен екстремет të штетит дhe пасуримин екстрем të ти дhe фамилиарве të ти ќе пасој ме пасуримин e алиаметит дhe фамилиарве të ти. Сот кеми бесој një вëмротере ме кët експериенс të vete në 2006-2016 qeverisës së Nikola Gruevskit me Bëdin, por në anën tjetër kemi edhe një opozitë shqiptare, pra në këtë periudhë nuk do të jetë më Bëdi bashkëqeverisë me VMRO apo me LSDM, pra unë vlerësoj që faktori shqiptar, opozita shqiptare do të jetë si pjesë e qeverisë një faktori rëndësishëm që ky proces të shkoj sa më shpejt dhe sa më lehtë. Добро, видовме, ВМРО ДПМН не го поддржа ни преспанскиот договор, не го поддржа францускиот предлог, но добро, останува да верувате во тоа што го зборувате. Само уште едно прашање за крај имам. Дали се уште сте наставот дека во училиштето треба се интонира албанската химна? Ун ќендрој, едем ату тје на ќендримин се нësе до të духет химни штетит, кшту си ја, të intonohet në për shkolla, atëherë në shkollat me shumis shqiptare, në komunat me shumis shqiptare, duhet të intonohet himni shqiptar, ashtu si e kemi rastin me flamurin. Pra unë, sot nuk është problem që krahas flamurit shtetror në rajonet me shumis shqiptare të jetë edhe flamuri kombëtar. Unë nuk besoj se ka ndonjë dallim mes himnit dhe flamurit, janë të dy simbole shtetrore dhe etnike. Pra, përderisa ne patëm një marveshje ndëretnike shqiptaro-maqedonase, që kras flamuri qytetror, tjetë edhe flamuri kombëtar, mund të arrim një marveshje të tillë që kras himni qytetror të kemi edhe himnin kombëtar të shqiptarve. Ne s'jemi kundër himnit Maqedonas që të intonohet në shkollat ku shumicë janë maqedonasit, por një herësh ne vlerësojmë dhe duam edhe himnin ton kombëtar dhe do të kërkojmë, do të insistojmë që krahas himnit qytetror те интоновете да им ни комдар. Времето ни помина. Благодарам за ова интервју. Мислам дека беше интересно за публиката. Искрено се име. Фалем дери. Почитувани, останете на МРТ1. До крајот на мисијата одгледајте и новата саботажа. Се гледаме повторно в четврток во 20:15. Пријатно. Постои ништо поупорно од политички лилипутанци со толку голема желба да влезат во светот на джиновите.
ем чкртнати од едните, ем без шанса да влезат во тефтерот на другите. Наместо да ја свиткаат опашката, тие се силат со својата непостоечка моќ. Ние ги периме рацете, ние рака подадовме. Ако ја пукнете, раката ќе пукнете вие. Повикот за обединување во овој момент завршува. Очекуваме за кратко време или да започнеме конкретни акции во оваа насока, или секој тргнува по својот пат. Патот има две насоки, па дилемата е кој каде ќе фати. Нервозата ја предизвикува стеснитиот избор, па е тешко да се определи на која страна да се повлече. На она каде се фактите, или таму каде што е фикција. Немајте децата да си ги праѓате као ванковска да студираат во, на западни земји во Канада, кој е производ или на Европа, пуштајте ги сите во Кина. Вие сакате да плюкате по европската цивилизација, по европските вредности, а во исто време децата да ви заработуваат, да ви живеат, да ви се образуваат во системи кои се европски. Бог да чува. Зачувај Боже и состојбата во градското собрание. Таму и онака се е препуштено само на неговата добра волја, па дури и чувањето. А стравот од тоа што му се прави на собствениот град, изгледа почнува да се го зема својот данок. Има ли овде обезбедување за Советот и председателот на Совет? Сакам да го видам. Повеќе пријатели, веќе две години ми советуваат да си донесам приватно обезбедување затоа што понекогаш мојата безбедност овдека е загрозена. А проблеми со обезбедувањето, ама на пари за општината. Има градоначалникот на Карпуш. За да стаса до нив подготвене да му ги подари своите устни, веројатно на образот на секој пратеник, па дури и на оној најомразениот. Да ми се јави Тончи, тој и Стевче јаме за тебе 70, 100, 110 милиона, ше викат Комановци и ке га цуру. А ако сакате да се бацувате со Тони Арински, јавете му се. Слободно јавете се, бацувајте се, тоа не е ништо страшно. Колега Маријан, немам потреба да го барам Тони Арински да га целивам. Затоа што не обезбеду пари, димеше паричка, ќе го бацувам. Сосема е известно дека Бакнеш добил не стариот од Џаферовци, ама не за пари, туку братски и од кејф. Оти кој друг може да излезе на телевизија и да се пофали дека во фамилијата има гениалец. Постариот брат зборува за братот, најмалиот. И која е неговата емоција, како он го доживува братот, како го доживувате вие? Најубав, најпаметен. И сега најубав, најпаметен, најумен Ајнштајн. Поинтелигентен. Па добро да е поинтелигентен. А сте го мерили коефициентот па интелигенција? Па добро да е, нема потреба да мерам коефициенти, а сега други институции се тие што мерат коефициент. И на крајот, единствената мерка за интелигенцијата на политичарите. За жал се само гласовите. А за нив битката е голема. Искуството ме научи дека веќе ќе дверам и ќе дадам глас на тој што има дело зад себе. Не ветување. Имате некој пример? Па ја трнувам од собствениот пример, Зоки. Кога комплексите и егото се толку големи, гласот не се дава секому, освен нели на најдобриот. А политичарите се себични. Тие секогаш се гласаат само за себе.